Investime strategjike, për zhvillimin rural, për projekte infrastrukturore, por nga ana tjetër duhet të jetë edhe një faktor i rëndësishëm për të aplikuar për fondet bashkimit evropian. Sot 70% e legjislacionit bashkimit evropian zbatohet në nivel lokal. A ka qeveria shqiptare një strategji për të rritur kapacitetet e pushtetit lokal?